Mirëse vini në kanalin ton, ku do gjeni histori emocionuese e inspiruese. Qëndroni me ne e mos e humni video në soqme. Me shpresë... Mjere e re, po kujdesi për një plak të vetmuar dhe sakrifikoj gjithçka për të ndihmuar atë të përmbushte dëshirën e ti të fundit. Në këmbim, a i la asaj një dhurat misterioze që i ndryshoi jetën. Harry Fitch ishte një njeri jashtëzakonisht i pasur që e bëri pasurinë e tij përmes investimeve të shumta dhe punës së tij si agjent burse. E gjithë jeta e tij ishte e përqendruar në punën e tij sepse ai kishte një pasion për numrat. Burri punëtoru përkushtua me punën e tij duke lënë pak hapësirë për marrëdhëniet me të tjerët. Kur ishte më i ri, ai kishte për qëllim të fitonte më shumë para dhe të ishte i pavarur, kështu që nuk kishte kohë për të ndjekur dashurinë. Më duhen para që të kem një jetë të lumtur, i thoshte gjithmonë nënës së tij, e cila më pas ndëroi jetë pa e parë kur të martohej fëmia i saj. Ka ende kohë, i thoshte ai babait të tij, kur burri e pyeti për jetën e tij të dashurisë, dhe kështu ndodhi drejtsa edhe babai i vdiq. Para se Harry të kuptonte, vitet e bën dekada dhe ai kishte kaluar kulmin e tij në moshën 66 vjeçare, me miliona në llogarinë e tij. Harry vendosi të tërhiqej dhe të transferohej në një shtëpi pleqesh. Njerëzit rreth tij ishin shumë të vetëdijshëm se pasaniku nuk kishte familje për të trashëguar, dhe të gjithë kërkuan të shoqëroheshin me të në mënyrë që të fitonin zemrën e tij dhe të kishin një shans për të marrë nga pasuria e tij. Një burr me ndjen pret, Harry e shikonte gjithmonë këtë hile dhe kjo e bënte atë jashtëzakonisht të pakënaqur. Askush nuk kujdeset për mua, ata duan vetëm paratë mia, mendonte ai gjatë netëve të gjata e të vetmuara në rezidencën e tij. Ishte një shtëpi e madhe që rrinte me hektar të mëdhenj tokë, por me gjithë luksin e saj, ishte një vend i vetmuar dhe Harry e ndjente thellë. Vendimi i tij për t'u transferuar në një shtëpi të moshuarish erdhi një ditë pasi ai ra nga shkallët dhe kaloi disa orë në një pozicion të shtrirë, sepse nuk mund të lëviste. Më vonë atë natë ai pa një reklam televizive për një shtëpi të re të moshuarish që mburej me një staf miqësor që në fakt kujdesi për banorët. Kush do të kujdeset më mirë për mua se sa njerëzit që paguhen për të bërë këtë, mendoi ai. Të nesërmen Harry paketoi disa gjëra dhe mori rrugën për në shtëpinë të moshuarve ku planifikoi të jetonte pjesën tjetër të ditëve të tij. Ai u pranua nga një grua e re e bukur, e cila gjithashtu i tregoi dhomën e tij. Vajza ishte aq e këndshme sa që Harry ishte i bindur se më në fund kishte arritur në një vend ku mund të merrte kujdes të vërtet dhe të mos ishte i vetëm. Harry siguroi që askush në shtëpinë të moshuarve të mos dinte për pasurinë e tij, dhe pse ai kishte miliona në llogarinë e tij bankare. Ai e bëri këtë sepse donte të merrte të njëjtin trajtim si të tjerë. Si rezultat, njerëzit e shihnin atë si një të moshuar të rregullt pa familje. Në ditën e tij të dytë në shtëpinë të moshuarve, Harry t'ju caktua një infermiere e quajtur Jennifer Smith. Jennifer ishte një grua 23 vjeçare me një natyrë gazmore dhe shpejt u bë e dashur për Harry. Ata krijuan një lidhje të ndërsjellë dhe Harry shpesh ndante historitë e tij të jetës me të, duke përjashtuar pjesën për pasurinë e tij. Jennifer pëlqente të dëgjonte për jetën e Harryt dhe ajo gjithashtu kishte një sens të jashtëzakonshëm humori që e lejonte atë të vazhdonte me zgjuarsinë dhe shakat e Harryt. Një ditë Harry e pyeti Jenniferin se çfarë bënte 50 cent kur ai ishte i urritur, dhe ndërsa ajo kontrolloi presionin e gjakut, ajo ju përgjigj me një buzëqeshje. "Pse nuk ma thua?" Harry u përgjigj me një shaka. 58 dhe Jennifer e shpërbleu ato me të qeshurën e saj të butë. "Kjo ishte një shaka e mirë," tha ajo duke qeshur. U qetësua me të vërtet. Harry t'i pëlqente shoqëria e saj, kështu që gjithmonë i dhuronte gjëra ose ëmbëlsira, të cilat i kërkonte portieri t'i merrte fshehurazi. Në këmbim ajo kujdese për të si një antar i familjes, veçanarisht pasi e dinte se ai nuk kishte njerëj në botë. Në një farë mënyre ata ishin shpirtra të afërm, sepse edhe vetë Jennifer kishte përjetuar vetminë si ai. Ajo kishte lindur jetime dhe nuk kishte as të afërm. Me kalimin e kohës, ajo dhe Harry u afruan edhe më shumë dhe burri e dinte se çfarë do të thoshte të kishte dikë si vajzë në jetën e tij. Jeta ishte e mrekullueshme derisa një ditë Harry mori një lajm shkatërues nga mjeku i tij, Zoti Goddard. Thuhej që i kishte mbetur vetëm edhe një muaj jetë dhe nuk kishte zgjidhje. Ai sapo mbaroi se lexuari diagnozën atë ditë kur Jennifer hyri në një tabaka me ushqim. Ai u përposhte fshihte informacionin që mori. Megjithatë, një vështrim në fytyrën e tij dhe ajo menjëherë kuptoi se diçka nuk ishte në rregull. "Mjeku im thotë se më ka mbetur vetëm një muaj jetë," tha ai trishtuar duke shikuar për reagimin e saj. Ishte e trishtueshme dhe sapo fjalët i dolën nga goja, asaj i ra tabakaja e ushqimit nga duart në dysheme. "Nuk ka problem," tha ai duke u përpjekur ta qetësonte, ndërsa pa lot në sytë e saj.
Jo, Harry, ka, unë do të preferoja që të rije e pranë, tha ajo e shqetësuar. Kam vetëm një dëshirë, Jen, i tha ai, dëshiroj të shoh që anin edhe një herë. Fjalet e tij e bën atë të qante edhe më shumë dhe ju desh të dilte nga dhoma për të vënë në kontrol emocionet e saj, duke i dhënë atij kohën edhe për të përpunuar. Kur ajo u kthye, Jennifer kishte një dëshirë të madhe për të ndihmuar atë të përmbushte dëshirën e tij të fundit. Është muaji i fundit dhe do të ndihmoj të plotësosh dëshirën që të mos pendohesh, tha ajo. Ai u përgjigji habitur që një i huaj që e kishte takuar vetëm në fillim të atij viti, po i ofrohej ta ndihmonte. Jennifer mendoi për dëshirën e tij, ndërsa po shkonte në shtëpi atë ditë pas turnit të saj. Ajo donte shumë ta ndihmonte të përmbushte atë, por ishte një grua e varfër. Megjithatë, ajo vendosi të vazhdonte vendimin e saj për ta ndihmuar, duke zgjedhur të zbraste kursimet e saj vetëm për të marrë paratë mjaftueshme për ta ndihmuar Harryn. Nuk ishte pothuajse mjaftueshme, kështu që asaj u desh të shiste disa nga pasuritë e saj. Ajo bleu bileta fluturimi dhe rezervoi një hotel në Miami me paratë dhe ata shkuan atje së bashku dhe kaluan një fundjavë të paharrueshme. Udhëtimin e bëri Harryn të ndihej më i gjallë se sa e bënte të ndihej edhe puna e tij, dhe ai ishte i kënaqur kur u kthye në shtëpinë e pleqjve. Kishte plotësuar ëndrrën e tij të fundit dhe kishte jetuar momente mjaft të bukura. Harryn ndjeu se shëndeti i tij po binte çdo ditë, por ai po mundohej të buzëqeshte me dhimbjen, sepse kishte arritur të krijonte kujtime me dikë që kujdesej vërtet për të. Ditët kaluan dhe para se ta kuptonin, Harry u transferua në një spital ku po monitorohej shëndeti i tij. Ndërsa dobësohej në shtratin e tij të vdekjes, ai bëri që infermierët të largoheshin nga dhoma në mënyrë që ai dhe Jennifer, e cila kishte refuzuar të largohen nga ai, që kur ajo mësoi për gjendjen e tij, të mund të ishin vetëm. "Më vjen keq," u përgjak ai, ndërsa ajo e shikonte me sy të përlotur. "Për çfarë, Harry?" ajo pyeti. "Të thash se dëshira ime e fundit ishte të shihja përsëri oqeanin, por kjo nuk është e vërtetë. Dëshira ime e vërtetë ishte të shihja familjen time. Megjithatë, tani po pendohem, nuk kam pasur kurrë një të tillë që nuk u martova dhe nuk krijova një familje si gjithë të tjerët. Është në rregull, Harry, unë do të jem familja jote dhe do të jem këtu për ty deri në fund," i tha Jennifer. Gjesti e ngrohi zemrën e Harryt dhe ai i tha: "Koha që kalova me ty më bëri të pendohesha që nuk kisha një familje, njerëz që do të ishin aty për mua siç ke qenë ti. Faleminderit për gjithçka." Fjalet e tij e bën Jenniferin të qante, sepse dukeshin shumë si një lamtumir dhe në të vërtet ashtu edhe ndodhi. Pas disa orësh, Harry u largua nga kjo botë. Pas vdekjes së tij, ajo vendosi të linte punën për shkak të dhimbjes që i shkaktoi ky rast, dhe sepse gjërat po shkonin keq për të në jetë, me pagën e vogël që po merrte. Teksa i paketonte gjërat për t'u larguar, gjeti një lodër të punuar me dorë, si ato që i jepte Harry. Bashkangjitur kishte një shenim ku shkruhej: "Ti shpenzove të gjitha paratë tua për të më bërë të lumtur. Tani është rradha ime të bëj të njëjtën gjë. Të dua mbesa ime bukuroshe. Ky plak i vjetër po largohet." Letra përmbante një testament të shkruar që e mërronte edhe atë si trashëgimtare. Jennifer u habit kur e pa këtë. Ajo nuk kishte menduar që ky plak ishte aq i pasur. Por më vonë, ajo megjithëse me paratë zgjodhi problemet e saj jetësore, ajo një pjesë i përdori duke shpenzuar për pamirësi. Ajo krijoi një fondacion që e quajti me emrin e Harryt dhe qëllimi i tij kryesor ishte të kujdese për jetimet, si ajo dhe të moshuarit që nuk kishin familje. Ata që e ndihmuan kur nuk e haruan emrin e Harryt dhe Jennifer nuk e haroi kur. Koha nuk pret asnjë njeri, ishte një mësim që Harry mësoi në mënyrë të ashpër. Ai kishte lënë pas dashurinë dhe familjen për punën, duke menduar se do të kishte kohë për të më vonë, derisa u zgjua një ditë për të kuptuar se sa shumë kishte humbur. Fatmirësisht, Jennifer ndihmoi në lehtësimin e vuajtjeve të tij dhe ai mund të ikte nga kjo botë në paqe, por duke i mësuar vetes dhe gjithë të tjerave që jeta është shumë e shkurtër dhe sa do të jemi të dhënë pas parasë dhe mënyrës avangarde të jetuarit, vitet ikin shpejt dhe në fund të ditës as paratë gjithë botës nuk e zaventsojnë ngrohtësinë e familjes, si në momente të bukura ashtu edhe në të vështira. Dashurinë e gruas, fëmijëve dhe më të dashurve. Me shpresë që kjo histori ju ka frymëzuar, juftojmë të bëni subscribe kanalin ton dhe të klikoni zilen për më shumë video. Ju faleminderit. Me shpresë se ju pëlqeu kjo video, juftojmë të bëni subscribe, klikoni zilen, sepse do të publikojmë shumë histori tjera interesante.